Edhe Tirana dhe Elbasani janë përfshirë sot nga atmosfera festive e ditës së verës. Në fakt, Elbasani kishte marrë të aman pamje në kryë qëndrës së kësaj feste tradicionale shqiptare. Festimet e ditës së verës ka njësur me karnavale të organizuar nga dzënësit e shkollave nëndvjeqare. Ndërko, festimeve nuk u kanë munguar as lullet simboli i kësaj feste, e cila paralajmëron largimin e dimrit si edhe fëmijët, ata që mësë shumë u gëzuan kësaj feste. Programi festiv në Elbasan ka vijuar edhe me koncertin e madhë në Sheshin Gensher. Një kosirë, si shenje më së vetë të mirë njohur, Elbasani kishte organizuar edhe panajiri në ushqimeve tradicionale, panajiri cili u vizitua nga njerëzit që kishin dalë për fest. Endërsa në kërë qytet, mira qytetarë kanë bushë bulevardin dëshmorët e kombit për të shiuar aktivitetet e organizuara me rastin e ditës së verës. Për bulevardit të shumë ishin aktivitetet e ndryshme artistike dhe sportive, për të kulmuar të ksheshe nën Tereza dhe të kliqeni artificial, zona të të cilat bashkia tiranës i kishtë këthyër në qendra festive me rastin e ditës së verës.